Rall herbie në sy ndonjë udhëtar që lexon libra në këtë autobus të linjës Prishtinë-Fush-Kosovë. Megjithatë, dikush që i bie shpesh të udhëtoj këndej pari preferon një gjë të tillë. Unë mendoj se libri duhet më lexuar nëpër autobuse, me ukon, për shembull, është një sen që duhet më lexu. Unë për vete lexoj ndonjëherë rall, autobus. Por ata që lexojnë gjatë udhëtimit janë të pakët. Unë udhëtoj shumë shpesh nëpër autobusa, veç shumë rall. Rall e hes kum pa që ka dikush që lexon nëpër autobusa. Pas shumë të në telefon, asane. E në udhëtime më të gjata lexohet më shumë. Një gjë të tillë më tepër e bën studentët. Gjatë udhëtimit zakonisht preferoj me lexo, po gjatë realisht më shumë kohë të provime. Ndaj edhe në telefon, nuk jam që nuk e përdori. Por është dikush që gjatë udhëtimeve preferon leximin, posaçërisht kur merret rrugë nga Prishtina drejt Prizrenit e anas Jeltas, që udhëtimi zgjat rreth 2 orë. Qytetarët qytetëve tuaja janë shumë më ndryshe se na. Pse marrin librin, lexojnë, nuk i intereson veç pyetja sa nisesh edhe sa zgjat koha. Kushtet e na është e kundërta. Me telefonan vesh, me cusla, me gjërat. Interesin për libra po ka në për disa kafenet të krye qytetit. Kafeterit përgjithësi që ka një muzikë më të qetë, një muzikë kështu të letë, jo këto pompoze, mund të lexohet dhe me një kafe të mirë, një libër i mirë shkon. Këto libri po shfrytëzohet edhe për gjëra tjera. Në shumë kafeteri, libri po përdoret edhe si pjesë orientative për të zbukuruar lokalin. 23 prilli është dita ndërkombëtare e librit, si dhe të drejtës së autorit. Kjo ditë filloi të shënohet nga viti 1995.